Të ngrejnë bustet e Micotaqisit e figurave të tjera të padëshiruara, e gjitha këto gjëra, apo të shkruajnë kartelat rrugore, ato sinjalistikën, pra gjitha me në dy gjuhë dhe në vende ku s'ka minoritet as pak, pra janë gjëra të patolerueshme, të pakëndshme, ose të bëjnë po të njëjtën gjë në vendin e tyre. Dhe ne, duke pasur parasysh, sepse atje ka shumë akoma shqipfolës, të kthejmë dhe atje tabelat që të shkruhen dygjuhësh, të çojmë dhe atje ca varre të në tokën e tyre, të të parëve të tyre, të ca çamëve që i kanë vrarë dhe i kanë nxjerrë me forcë nga territori i tyre, pra të bëjmë një reciprocitet. Pa reciprocitet nuk vlejnë këto gjëra. Dhe kjo gjë e rrezikshme me varrezat e ushtarëve të paqenë, që gjithsesi edhe ato pak që kanë rënë në tokën tonë kanë qenë ushtarë pushtues dhe nuk mund t'i nxjerrim dhe t'i bëjmë heroj në tokën tonë pasi erdhën për të pushtuar, e njëjta gjë rrezikon të verifikohet dhe në veri të Shqipërisë tashi, me ato lojërat e konsullatave të reja që do hapen në Shkodër, që e dimë të gjithë që nuk ka asnjë justifikim për të bërë gjë e tillë në Shkodër, përveç se të legjitimohet një dëshirë e vjetër e tyre për të pasur një dalje një ditë të ardhme në Adriatik apo për të mbushur edhe veriun e Shqipërisë me varreza ushtarësh të rënë, duke kërkuar që të pushtonin Shkodrën dhe veriun e Shqipërisë. Pra, gjitha këto gjëra të përfshirë pra fillume që në kohën e diktatorit kur donte të nxirrte nga Kaukazi, atë të Alisë që vazhdoi procesin e tij, atë të Akademisë së Shkencave që u krijua nga sllavët me një mision historik për të varrosur gjuhën shqipe dhe historinë shqipe, deri në ditët e sotme kur këto politikanë të 35 viteve, unë nuk bëj politikë sepse politika është ajo që nuk e dëshiroj, por jemi detyruar, i thirrur në këtë kaos patriotike që të demaskoj këdo që kërkon të mbush Shqipërinë e përsëris prapë me popuj të tjerë dhe të nxis një emigracion kolosal të shqiptarëve drejt perëndimit, të zbraz Shqipërinë nga shqiptarët dhe ta mbushin me raca të tjera, me popuj të tjerë për të kryer një zëvendësim etnik. Pra, prandaj jemi detyruar që të denoncoj sa herë që mundem padrejtësitë që janë bërë shqiptarëve nga fqinjët e vet, nga gjithë ato që e kanë sulmuar, por dhe nga vetë ato që kanë udhëhequr fatkeqësisht Shqipërinë dhe kanë pasur mundësinë që të vejnë ministra që e duan atdheun e tyre, të vejnë ministra që kërkojnë veprat e artit kudo në botë. Ne kemi mbi 13.000 vepra arti që janë zhdukur nga nën toka dhe mbi toka shqiptare dhe gjinden sot dhe në shumë muze. Unë i kam parë me sytë e mi që nga ai i Londrës deri tek Louvre, në Beograd, në Pirej, ke në Stamboll, ke gjithë këto vepra arti që janë të shqiptarëve, janë pasuri e tyre dhe asnjë ministër nuk interesohet që të shkojë dhe t'i kërkojë këto. Apo veprave pa fund që janë sot dhe në Shqipëri dhe që etiketohen të qytetërimit dhe të faturimit helen, pa qenë e vërtet. Apo çështjet si Butrinti, ku në opuskulot e Butrintit, në flet palosjet e Butrintit, lexohet që ai është një qytet i qytetërimit helen, romak, venecian dhe asgjëkundi i lirë. Pra janë gjëra të qëllimshme, të keqdashëse, apo në Apolloni, kur kemi një qytet ku ka studiuar dhe kanë ngjizur idenë e themelimit të perandorisë romake, pra nga Republikë e kthejnë në perandori Otavian Augusto. Otaviani ishte student në Akademinë e Apollonisë, pra ishte një qytet i lirë, i jashtëzakonshëm, që ishte një akademi i lirë, ku ai janë dokumentat në Vatikan që e vërtetojnë që ai ka studiuar në akademi i lirë atje. Ndaj gjithë pretendimet e tjera janë të gabuara. Ne kemi edhe në bazë asaj kemi shumë gjëra të tjera për të arritur deri tek heroi jon kombëtar, kur marrin korrajën që ta mbulojnë me çarçaf heroin ton kombëtar apo të zhdukin bustin e tij kur vjen çdo lloj mamaluku në Shqipëri. Pra këto janë gjëra keqdashëse, të cilat kanë bërë që historia jonë të fundoset, sepse duke i hequr historinë shqiptarit i heq identitetin. Duke hequr identitetin i heq moralitetin. Dhe pa moralitet shqiptari ndihet i zbrazët, ndihet që të thoj, po ky vend nuk bëhet kurrë. Pse nuk bëhet ai vend kurrë? Ai bëhet që ç'ke me të. Është një vend i vogël, por që ka gjithçka në tokë dhe mbi tokë. Në qoftë se nuk vidhen karburantet, hidrokarburet, në qoftë se nuk vidhen minierat, në qoftë se nuk vidhen pyjet, në qoftë se nuk vidhen pasuritë e detit, pasuritë e maleve, në qoftë se aty investohet çdo gjë për të mirën e popullit, në qoftë se dashnorët e vërtetë të kombit kanë mundësi që të administrojnë atë tokë të begatë që është Shqipëria, me gjithë ndihmën e diasporës që ka një kapital sot në bankat evropiane dhe botërore prej mbi 60 miliard euro, që janë stok. që kanë kursimet personale, jo të firmave shqiptare, pasi të firmave shqiptare janë shumë më tepër se aq, pra të sipërmarrjeve shqiptare. Por këto janë vetëm të kursimeve të tyre, ku gjithsecili prej tyre një byrektore mund ta bëjë me kënaqësi apo një guest house mund ta bëjë në Shqipëri apo mund të bëjë çfarë do tjetër, një investim sa do simbolik për njerëzit e vet që ka atje, për familjen e vet që ka atje, por ato nuk marrin guximin derisa shohin njerëz të pandershëm që akoma vazhdojnë nëpërkëmbin shqiptarin dhe nxisin atë që të ikin nga Shqipëria. Një gjë e tillë duhet të marrë fund që ne të marrim edhe një herë atë kontrollin e vendit tonë dhe kjo ndodh vetëm duke rikthyer edhe një herë historinë tonë të vërtetë, duke futur në librat shkollor. Shqiptarët duhet ta dinë, ta njohin historinë e vërtetë të kombit të tyre. Nuk kemi sot qëllimisht, nuk kemi qëllimisht, patëm 100, sa kemi 120 vjet gati shtet pavarur, 114 vjet. Okej, në 114 vjet shtet, sot nuk kemi mundësinë të kemi asnjë një bust të Aleksandrit të Madh, asnjë bust të Piros, nuk kemi asnjë bust të figurave të shquara, po as të Oso Kukës po ta marrim ashtu, sepse Oso Kuka e dim ne aktin e madh që ka bërë ai. Ai u mbyll në kullë kur e pau që nuk mund të rezistonte më, serbo-malazezët e rrethuan në kullën e tij në mes të liqenit të Shkodrës, në ishull që kishte kullën e tij, se ishte njeri dhe i pasur ai, por ai e sakrifikoi gjithë pasurinë, ashtu siç bënin patriotët e vërtet dikur, sakrifikonin pasurinë dhe jetën e tyre për atdhe. Ndërsa sot ndodhi kundërta, sakrifikojnë atdhe, sakrifikojnë gjithçka për pasurinë e tyre. Pra kjo duhet ndryshoj. Dhe Oso Kuka, mbasi u mbush gjithë si për kulla me ushtarë armiq, pasi do hynin nga çatia, ai pau gjithë nipat, gjithë familjarët e tij në sy dhe i kërkoi që të hidheshin në erë gjithë. Dhe ashtu bëri, dhe e quajnë Oso Kuk Baroti. Oso Kuk Baroti, pra Oso Kuka ndezi Barotin dhe fuqitë e Barotit shpërthyen dhe vdiqën gjithë familjarët e tij, por ama morën në atë botë dhe gjithë ushtarët armiq që kishin hypur për të hedhur nga çatia, për të hyrë brenda në kullën e tij. Nuk kemi një bust të tij. Pra kemi akte pa fund, pa fund të akteve heroike të qytetarëve shqiptarë për të mbrojtur atë që e kanë dashur më shumë se jetën e vet që është atdheu jon. Ndaj është përparësi e përsëris edhe një herë rifutja e historisë së vërtetë. Do vi momenti, unë jam i bindur, kur atdhetarët e vërtet do kenë mundësi të drejtojnë institucione dhe unë do jemi i pari që do jap ndihmesën time me dashuri, me kënaqësi, pa asnjë lloj shpërblimi, vetëm në aspektin që të shkruhet historia jonë e vërtetë një herë, ajo që është ëndra ime dhe çdo atdhetari të vërtetë. Ai është kontributi që unë mund të jap me dëshirë, me pasion dhe në mënyrë komplet pa pagesë, vetëm që populli jon të ketë mundësi që fëmijët e tyre në librat shkollor kur të shkojnë të studiojnë në klaset e para deri në vitin e fundit të universitetit, të kenë të servirur atë që me të vërtetë jemi, themelues të kontinentit ton, mbajtës të gjuhës më të vjetër të kontinentit ton.